Presidenti Trump tha se ai mund të deklasifikojë dhe publikojë një pjesë të videos së filmuar gjatë operacionit në Siri, ku vra kreu i shtetit islamik al-Baghdadi. Bashkimi Evropian ka rënë dakord ta shtyjë daljen e Britanisë deri më 31 janar vitin e ardhshëm, tha sot kreu i BE-s. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Ilir Ekonomi. Në këtë emision mund të ndiqni mes të tjerash konferencën ndërkombëtare në Tiranë mbi politikën e Shtetet Bashkuara në Ballkanin Perëndimor. Në Shqipëri, Partia Demokratike bën të ditur se prokuroria ka vërtetuar akuzat e saj ndaj kryebashkiakut socialist të Vorës, Agim Kajmaku, sipas së cilave ai kishte qenë më parë i arrestuar në Greqi. Në Kosovë, paneli zgjedhor për ankesat hodhi poshtë kërkesën e lëvizjet vetëvendosje që të numërohen edhe rreth 5.000 vota të ardhura nga diaspora në Kosovë jashtë afatit ligjor. Do të kemi një intervistë në studio me analistin nga Kosova, Ilir Ibrahimi, si dhe një kronik nga Prishtina. Ekspertët bëjnë thirrje që edukimi mediatik të bëhet si lëndë në sistemin arsimor të vendit. Filloj me lajmet. Presidenti Amerikan Donald Trump tha të hënën se ai mund të deklasifikojë dhe publikojë një pjesë të videos së filmuar të shtunën gjatë operacionit të forcave speciale në Siri, ku vra kreu i shtetit islamik Abu Bakr al-Baghdadi. Videoja besohet se përfshin pamje ajrore dhe ndoshta pamje nga kamerat e montuara në trupin e ushtarëve që sulmuan kompleksin e al-Baghdadit. Do të mendojmë për këtë, mund ta publikojmë, u tha presidenti Trump gazetarëve para se të nisej për në Chicago sot në mëngjes. Mund të shkëpusim pjesë të caktuara dhe t'i publikojmë, tha ai. Nëse publikohet videoja, do të duhet që së pari të pastrohet për të siguruar se aty nuk tregohen taktikat e përdorura nga forcat amerikane, tha një zyrtar. Të dielën presidenti Trump e përshkroi me hollësi të mëdha bastisjen e kompleksit, duke thënë se udhëheqësi i shtetit islamik shpërtheu një jelek vetvrasës në çastin kur ju afruan forcat amerikane. Presidenti amerikan Donald Trump thotë se bota është më e sigurt pas vdekjes së al-Baghdadit, siç njofton korrespondenti i Zërit Amerikës Michael Sullivan. Aksioni kundër Abu Bakr al-Baghdadit në Sirinë verilindore është përshëndetur gjithësisht, por disa analistë paralajmërojnë se rreziku që paraqet grupi terrorist nuk është eliminuar. Një ekip amerikan i forcave speciale rrethoi al-Baghdadin në një tunel në provincën Idlib në veriperëndim të Sirisë, ku ai aktivizoi një elek me eksploziv duke vrarë veten dhe 3 fëmijë. Presidenti Trump tha se 11 fëmijë të tjerë u vendosën në një vend më të sigurt. Nuk pati viktime amerikane në këtë operacion. Presidenti Trump dhe zyrtarë të lartë ndoqën operacionin përmes një video lidhjeje drejt për drejt nga shtëpia e bardhë. A brutal killer. Një vrasës brutal që ka shkaktuar shumë vuajtje dhe vdekje është eliminuar me dhunë. Ai kurrë nuk do të lëndoj burra, gra ose fëmijë të pafajshëm. Pasi shpalli kalifatin e shtetit islamik në qytetin irakian të Mosulit në vitin 2014, al-Baghdadi sundoi në një gjendje terrori me përdhunime dhe prerje koke shpesh të filmuara. Në fillim të vitit 2018, grupi humbi kontrollin e pjesës më të madhe të territorit. Një banor i Mosulit përshëndeti lajmin për vdekjen e al-Baghdadit. Gjithë komuniteti musliman është i lumtur. Vdekja e tij është hakmarrje për të gjithë dëshmorët irakian. Ata i prenë kokën xhaxhait të babait tim. Njëri nga vëllezërit e mi u vran nga predat e tyre. Mëngjesin e së dielës, presidenti Trump falenderoi trupat amerikane dhe të tjerët që bashkëpunuan në këtë operacion. Unë dua të falenderoj Rusin, Turqinë, Sirinë, Irakun dhe kurdët sirian për mbështetjen që dhanë për operacionin. Ky ishte një mision shumë i rrezikshëm. Kryeministri i Izraelit uroi presidentin amerikan për operacionin. Ky është një moment historik, por është pjesë e një betejë më të gjatë të cilën duhet ta fitojmë. Kryeministri britanik Boris Johnson e quajti këtë një moment të rëndësishëm, por tha se lufta kundër grupit të al-Baghdadit vazhdon. Në fillim të këtij muaji, presidenti Trump njoftoi tërheqjen e shumicës së trupave amerikane nga zonat kurde të veriut të Sirisë. Forcat kurde u tërhoqën nga Siria veriore pas arritjes së një marrëveshje armpushimi që i dha fund një ofensive të gjerë të forcave turke në këtë rajon. Kjo çoi në dislokimin e njësive ruse në një rrip toke mes forcave turke dhe kryengritësve me bazë në Turqi, që vazhdojnë të kontrollojnë disa zona në Sirinë veriore.
Senatori Lindsey Graham tha se konflikti mes kurdëve sirian dhe Turqisë duhet të zgjidhet. Ai e quajti vrasjen e al-Baghdadit një veprim të rëndësishëm, por tha se lufta kundër terrorit nuk ka mbaruar. Bashkimi Evropian ka rënë dakord ta shtyjë daljen e Britanisë deri më 31 janar vitin e ardhshëm, tha sot kreu i BE-s Donald Tusk. Zoti Tusk tha në një mesazh në Twitter se BE 27 ka rënë dakord të pranoj kërkesën e Britanisë për një zgjatje elastike të Brexitit, që do të thotë se Britania mund të largohet më herët nëse parlamenti i saj ratifikon projekt ligjin e ndarjes me BE-n. Vendimi për një zgjatje elastike erdhi pas një takimi 30 minutësh të ambasadorëve të bllokut për 27 antarësh në Bruksel, pasi Franca tërhoqi kundërshtimin e saj që kishin bllokuar marrjen në një vendimi javën e kaluar. Çdo shtyrie për shkëputjen e Britanisë mund të pranohet vetëm me votën e njëzëshme të 27 vendeve anëtare. Megjithatë, një shtyrie e tretë dhe fundit e mundshme e shkëputjes do të shoqërohej me kushte, duke përfshirë refuzimin për të rinegociuar marrëveshjen dhe duke lejuar anëtarët e BE-s të mblidhen pa Britaninë për të diskutuar mbi të ardhmen e bllokut. Një ish ndihmës i Shtëpisë së Bardhë për sigurinë kombëtare refuzoi të dëshmojë të hënën në hetimet e drejtuara nga ligjvënësit demokratë të Kongresit, që synojnë shkarkimin e presidentit Donald Trump. Charles Cooperman, i cili ka qenë zëvendës i ish këshilltarit të sigurisë kombëtare John Bolton, ishte thirrur nga ligjvënësit demokratë të dhomës së përfaqësuesve për të përgjigjur pyetjeve pas dyerve të mbyllura në lidhje me çdo informacion që ai mund të ketë rreth një bisede të presidentit Trump me presidentin e Ukrainës më 25 korrik. Zoti Cooperman ka qenë i pranishëm gjatë bisedës, në të cilën demokratët thonë se presidenti Trump i kërkoi presidentit të Ukrainës Volodymyr Zelensky një favor të hetonte çdo lidhje që ky vend mund të kishte me përpjekjet për ta mposhtur atë në zgjedhjet e vitit 2016. Të hetonte gjithashtu për njërin nga rivalet e tij kryesor demokrat në zgjedhjet e 2020-s, ish zëvendës presidentin Joe Biden dhe djalin e tij Hunter Biden. Ky i fundit kishte qenë antar i bordit të kompanisë ukrainase të gazit Burisma, ku kishte nxjerrë fitime të majme. Telefonata, të cilën presidenti Trump e ka quajtur perfekte, është në qendër të hetimeve të ndërmarra nga demokratët. Guvernatori i Kalifornisë, Gavin Newsom, ka shpallur gjendën e emergjencës në mbar shtetin për shkak të zjarreve dhe ndërprerjes së energjisë për miliona banor, si masë parandaluese. Për shkak të zjarreve, kompania e energjisë ndërpreu furnizimin gjatë fundjavës për rreth 1 milion shtëpi dhe biznese. Do t'i mbështesim duke bërë gjithçka që mundemi për t'i mbajtur familjet e sigurta. Do të shqetësohemi për dëmin ndaj pronës, pasi të jemi kujdesur për njerëzit. Po sigurohemi se po bëjmë gjithçka të mundshme për t'u ofruar ilaçe dhe gjërat e tjera që u nevojiten, ndërsa njerëzve u është ndërprer puna dhe jetët u janë përmbysur. Po kujdesemi për fëmijën dhe do të vazhdojmë të ofrojmë informacion në kohë reale, gjë që është shumë e vështirë në këto rrethana. Në mbar shteti, rreth 180.000 persona janë evakuuar nga shtëpitë e tyre për t'u larguar zjarreve, shumica nga distrikti Sonoma në veri të San Franciscos. Guvernatori shpreson se do të bjerë era tepër e fortë që po ndihmon zjarrin, ndërsa 3.000 punonjës janë duke luftuar zjarret. Zjarfiksit patën thënë se zjarri ishte 10% izoluar, por më vonë kjo kuotë ra në 5%, ndërsa sipërfaqja e shtrirjes së tij arriti në 22.000 hektar. U njoftua se rreth 100 godina ishin shkatruar plotësisht, së bashku me vreshtat e mirënjohur dhe të preferuar nga turistët. Në Kaliforninë e Jugut, një zjarr i vogël në Santa Clarita pranë Los Angelesit ishte 70% izoluar. Megjithatë, edhe ky zjarr pati shkatruar 10 godina. Kompania e energjisë Pacific Gas and Electric ndërpreu furnizimin për rreth 1 milion shtëpi dhe biznese, pa i njoftuar në kohë një pjesë prej tyre. Bizneset janë të zemruara nga këto prerje të energjisë që u kanë kushtuar $10 mijëra dhe banorët u ankuan për fundjavën pa energji. Por kompania PG&E thotë se nuk do që elektriciteti të përçohet nga linja mbi të cilët janë rrëzuar pemë duke shkaktuar kështu zjarre të mëtejshme. Autoritetet në Kaliforni fajsojnë linjat e kësaj kompanie për zjarret e vitit kaluar që vranë 85 persona dhe shkatruan qytete të tëra. E përballur me padijë gjyqësore prej miliarda dollarësh, kompania u detyrua të shpallë falimentin këtë vit. Guvernatori Newsom thotë se shteti i Kalifornisë do të shpenzojë $75 milion për të ndihmuar banorët dhe bizneset që po përballen me mungesën e energjisë. Në Tiranë u zhvillua sot një konferencë ndërkombëtare mbi politikën e Shteteve të Bashkuara në Ballkanin Perëndimor. Diplomatë, qeveritarë dhe analistë të njohur diskutuan mbi zhvillimet në Shqipëri dhe Kosovë dhe ndikimin e Shteteve të Bashkuara dhe të BE-s në rajon, njofton korrespondenti ynë Iliriana Golli.
Diplomatët amerikanë në Tiranë pohuan sot se Shqipëria po punon shumë për reformën në drejtësi, si dhe reforma zgjedhore u bë një projekt kombëtar që po ndiqet nga qeveria, opozita parlamentare dhe partitë opozitare jashtë tij. E ngarkuara me punë e ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Shqipëri, Leila Moses Ones, tha se drejtuesit e Shqipërisë kanë zgjedhur të bëjnë kompromis për hir të së mirës së përbashkët. Ajo i bë dokumente në konferencën politika e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Ballkanin Perëndimor, organizuar nga Universiteti Mesdhetar në Tiranë. Shqipëria është tashmë një vend kandidat. Kjo nuk ka ndryshuar. Puna që duhet të bëhet nuk ka ndryshuar. Shqipëria do të fitojë një vend në radhë të shteteve anëtare të BE-s duke dyfishuar përpjekjet për zbatimin e reformave në drejtësi, fshirë korrupsionin dhe fitore mbi plagën e krimit organizuar. Kjo ka të bëjë me vlerat, ka të bëjë me sundimin e ligjit, ka të bëjë me begatinë dhe mundësinë për qytetarët shqiptar. Ndërsa kryeministri Edi Rama tha se Shqipëria dhe Shtetet e Bashkuara kanë një marrëdhënie të veçantë dhe se Washingtoni i ka mbështetur shqiptarët për afro një shekull qysh nga fillesat e shtetit shqiptar. Reformat e Shqipërisë tha ai nuk bëhen për Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo Bashkimin Evropian, po për vetë popullin shqiptar. Shqiptarët në përgjithësi dhe Shqipëria në veçanti nuk kanë asnjë rrugë tjetër përveç se të ecin në rrugën e vetme që ka piketuar historia jonë dhe që është e trashëguar si amanet në kombit tonë pavarësisht periudhave të ndryshme historike, herë të zymta, herë me më shumë dritë, që është rruga drejt perëndimit, drejt Bashkimit Evropian në aleancë strategjike me Shtetet e Bashkuara dhe me Bashkimin Evropian. Folësi theksuan se vitin tjetër Shqipëria pritet të marrë kryesimin e radhës së OSBE-s dhe se si me mbështetjen amerikane dhe evropiane do të angazhohet për të trajtuar çështje dhe krizat të mpreta, si lufta kundër terrorizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm, për krajin e rolit të grave në zgjidhjen e konflikteve, rinin dhe kontrollin e armëve. Në konferencë mori fjalën edhe analisti i njohur i zhvillimeve të Ballkanit, Daniel Server, i cili e vuri theksin në zhvillimet politike të Kosovës. Në para zgjedhjeve të 2020-s në prillit në Serbi, nuk shoh avantazh për Kosovën që të jepet këtij presioni. Prishtina duhet të jetë e gatshme të mos pranojë një marrëveshje të keqe, për të marrë një marrëveshje të mirë. Marrëveshja e keqe është ajo që e dëmton sovranitetin e vendit dhe integritetin territorial. Por një marrëveshje e mirë do të lejojë decentralizim të gjerë dhe vetë qeverisje për komunitetet e pakicës. Oratorët vlerësuan si parimore qëndrimet e Shqipërisë për zhvillimet në rajon edhe më gjerë, duke shërbyer si një faktor paqe dhe qëndrueshmërie. Konferenca politika e Shteteve të Bashkuara në Ballkanin Perëndimor bashkoi rreth një tryeze shumë studiues dhe figurat e njohura të politikës dhe diplomacisë. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Në Shqipëri, Partia Demokratike bëri të ditur sot pasdite se prokuroria ka vërtetuar akuzat e saj ndaj kryebashkiakut socialist të Vorës, Akim Kajmaku, sipas të cilave ai kishte qenë më parë i arrestuar në Greqi në emrin Jorgo Toto. Se zyra qendrore kombëtare e Interpol Tiranës, me shkresën numër 10.709 fraksion 6, datë 24/9/2019, ka sqaruar se nga informacioni i marrë nga zyra homologe Interpol Athinë, rezulton se nga krahasimi i gjurmëve të gishtërimve të shtetasit Akim Kajmaku me gjurmët e gishtërimve që ndodhen në databazën e të lënave kriminale në Greqi, ka përputhshmëri të plotë. Duke i referuar sërish dokumentit që Partia Demokratike ka marrë zyrtarisht nga prokuroria, zoti Bardhi tha se është provuar gjithashtu edhe nga verifikimet e vetë autoriteteve shqiptare se Akim Kajmaku dhe Jorgo Toto janë i njëjti person. Kryebashkiaku socialist i Vorës në mënyrë të përsëritur ka mohuar akuzat e Partisë Demokratike dhe kur kjo e fundit tregoi pasaportën që ai kishte mbajtur me emrin Jorgo Toto, duke këmbgulur se nuk është arrestuar ndonjëherë në Greqi. Shtatorin e kaluar, gjykata e Janinës në Greqi e shpalli të pafajshëm Jorgo Toton, alias Akim Kajmaku, për akuzën e falsifikimit të parave, por kjo nuk e shpëton dot kryebashkiakun e Vorës,
pasi ai nuk e ka deklaruar arrestimin e tij nga autoritetet greke. Zoti Bardi deklaroi se shkarkimi i tij i menjëhershëm nga detyra nuk është më çështje vullneti në dorën e kryeministrit Edi Rama, por se ai ka detyrimin ligjor për ta bërë këtë. Ky është rasti i dytë i një kryebashkiaku socialist që vërtetohet se ka fshehur të kaluarën pas atij të Shkodrës, Valdrim Pjetri, ndërkohë që nën akuzë është edhe kryebashkiaku i Vaut të Dejes, Mark Babani. Në Kosovë, paneli zgjedhor për ankesat hodhi poshtë kërkesën e lëvizjes vetëvendosje që të numërohen edhe rreth 5.000 vota të ardhura nga diaspora në Kosovë jashtë afatit ligjor. Paneli tha se kërkesa është e pabazuar në ligj, por ajo mund të paraqitet sërish në gjykatën e lartë për ankesë. Ky proces pritet të zvarrisë më tej certifikimin e rezultatit të zgjedhjeve. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa hodhi poshtë sot kërkesën e lëvizjes vetëvendosje që të numërohen edhe rreth 5.000 vota që kanë ardhur nga diaspora në Kosovë jashtë afatit kohor ligjor. Vendimi pasoi ankesën e lëvizjes vetëvendosje në gjykatën e lartë të vendit për të numëruar edhe këto vota. Me gjithë vendimin e gjykatës së lartë në favor të lëvizjes vetëvendosje, paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa në arsye e saj thotë se këto vota kanë bërritur në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve pas përfundimit të procesit zgjedhor të mbajtur më 6 tetor dhe se kontestuese mbetet çështja e vlefshmërisë së pakove me flet votime si të rregullta. Ky panel thotë se kërkesa është e paqëndrueshme dhe e pabazuar në ligj dhe se vendimi i tij mund të paraqitet sërish në gjykatën e lartë të Kosovës për ankesë brenda 24 orëve. Numërimi një pjesë të votave nga diaspora është duke zvarritur procesin e certifikimit të rezultateve të zgjedhjeve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bërë të ditur se tashmë ka numëruar të gjitha votat e zgjedhjeve të 6 tetorit, ndërsa është në pritje të vendimit përfundimtar për çështjen e votave të diasporës. Zyrtarët e këtij komisioni thanë Zërit Amerikës se do të presin afatin ligjor para se të procedojnë më tej dhe se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk mund të shpallë rezultatet përfundimtare pa u përmbyllur edhe kjo çështje. Zgjedhjet e parakohshme parlamentare të 6 tetorit sipas vëzhguesve vendas e ndërkombëtar me gjithë parregullsitë kryesisht të trashëguara ishin udhëhequr mirë dhe në mënyrë transparente në pjesën më të madhe të vendit. Këto zgjedhje paraqesin edhe ndryshim të madh në skenën politike dhe sipas rezultateve paraprake, lëvizja vetëvendosje kryeson e pasuar nga Lidha Demokratike. Përfaqësuesët të dyja subjekteve politike u takuan sot sërish për të shqyrtuar mundësinë e parafrimit të programeve të tyre që do t'i hapte mundësinë një marrëveshje për bashkëqeverisje. Megjithëse të dy subjektet ishin dakorduar për bashkëqeverisje, Lidha Demokratike e Kosovës ka thënë se nuk do të diskutojë në nivel të lartë politik me vetëvendosjen pa u certifikuar rezultatet e zgjedhjeve. Përfaqësues të shoqërisë civile në Kosovë thonë se zvarritja e certifikimit të rezultateve përfundimtare të zgjedhjeve parlamentare të 6 tetorit po dëmton një proces të mirë votimesh dhe po rrezikon të ndikojnë dëmshëm edhe në procesin e ngritjes së institucioneve të reja të Kosovës. Qeveria e re pritet të përballet me sfida të shumta si në rrafshin e brendshëm, po ashtu edhe në atë të jashtëm, posaçërisht në gjetjen e mënyrës për të ripërtrirë bisedimet për një marrëveshje normalizimi marrëdhëniesh me Serbinë. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Për të folur më tepër mbi gjendjen paszgjedhore në Kosovë, kemi ftuar sonte në studio analistin Ilir Ibrahimi. Ai është presidenti i Odës Ekonomike Amerikane në Kosovë dhe ndodhet për një vizitë shkurtër në Washington. Zoti Ibrahimi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zoti Ibrahimi, sonte do të bisedojmë me ju në cilësinë e analistit. Zgjedhjet në Kosovë ndonë se u vlerësuan të mira certifikimi i tyre, siç e dëgjuam, po zvarritet. A mund të ketë kjo zvarritje ndonjë ndikim negativ në procesin e formimit të institucionit? Patjetër, sepse ne e dimë që kemi pasur një qeveri e cila ka qenë e dorëhequr për disa muaj dhe tani kemi edhe këtë zvarritje në formimin e qeverisë së re. Nuk është diçka e favorshme për shoqërinë kosovare, për ekonominë kosovare, prandaj duhet gjetur mënyra se si të kalohet kjo dhe të formohet një qeveri e re e cila do t'i marrë para sfidat e veta të cilat e presin, të cilat ka shumë. Zoti Ibrahimi, lëvizja vetëvendosje dhe Lidhja Demokratike në parim janë dakord për ngritjen në një koalicioni qeverisë. Shikoni ndonjë vështirësi në këtë proces? Jo, këto dy parti kanë pasur diskutime edhe para zgjedhjeve dhe ka pasur një lloj marrëveshje paremore e cila do të çonte të një koalicion i mundshëm mes këtyre dy partive. Tani më kemi takimet e shumta ndërmjet këtyre dy partive politike dhe pritet që një qeveri jashtme të përbëhet nga këto dy parti politike. Çdo gjë mund të quhet e kryer në këtë kuptim? Nuk do të thoja e kryer, sepse nuk është e kryer derisa të kryhet, sepse megjithatë kemi të bëjmë me parti politike kosovare të cilat dinë të befasojnë, sepse ka raste kur i vënë interesat shumë të ngushta
partia ka para interesat të përgjithshme, prandaj por çfarë kemi parë deri tani nuk besoj që do të ketë ndonjë pengesë në formimin e qeverisë, por ajo që duhet bërë është që të kemi një qeveri sa më shpejt, të mos e zvarrisim këtë proces, sepse me të vërtetë kemi pasur një proces zgjedhor i cili ka shkuar shumë mirë. Dhe tani nuk e meriton votuesi kosovar që të kemi një zvarritje të tillë, sepse ka dhënë verdiktin e vet për qeverinë e ashme, në këtë rast kemi dy parti opozitare dhe nuk duhet të ketë zvarritje të tilla, sidomos tani kur dihet kur Kosovën e presin sfida shumë të mëdha, duke u nisur që nga marrëveshja me Serbinë, e cila bërë qartë nga administrata amerikane. Në fakt, që para se të krijohet qeveria e re, janë shtuar përpjekjet për ta nxitur ato që të pezulloj tarifat ndaj madrave serbe. Shtetet e Bashkuara kanë ndërkaq dy të dërguar të posaçëm në rajon, që tregon një interesim të shtuar për të ripërdoritur bisedimet me Serbinë. Çfarë shihni ju në horizont për sa i përket çështjes së tarifave? Po shikoni, këta emisarët e cilët e kemi pasur në Prishtinë, duke përfshirë ambasadorin Grenell, të cilët e kam takuar edhe unë gjatë vizitës së tij, kërkesa është e qartë, duhet të hiqet çdo barrierë e cila i hap rrugë dialogut, e cila do të çonte deri te një marrëveshje me Serbinë. Kjo është quajtur tani me një prioriteti të lartë nga administrata amerikane dhe nuk shoh ndonjë arsye që qeveria e ashme kosovare të vazhdojë të bëhet pengesë e dialogut, sepse në fund të fundit dialogu dhe arritja e marrëveshjes me Serbinë duhet të shihet edhe si në interes të Kosovës, gjë që do të jetë, ashtu e shoh edhe unë. Dhe besoni se bisedimet me Serbinë mund të hapen përpara se në Serbi të mbaren zgjedhjet pra në pranverën e vitit 2020? Ajo çfarë kemi parë nga deklaratat e zyrtarëve amerikanë është që është duke u pritur që të fillohet dialogu sa më shpejt dhe të arrihet një marrëveshje. Dialogu me Serbinë ka filluar gati një dekadë. Dhe është momenti i fundit që të arrihet një marrëveshje, sepse me të vërtet ky rajon ka mbetur peng i një mosmarrëveshje të tillë politike, si Kosova ashtu dhe Serbia janë duke i paguar pasojat, qoftë në aspektin ekonomik, po edhe ato shoqëror dhe kulturor dhe në gjithë anët e tjera. Zoti Kurti ka thënë se arritja e marrëveshjes vështirësohet, ose perspektiva e marrëveshjes vështirësohet kur afatet vijnë përpara përmbajtjes, kështu është shprehur ai. Pra mund të dëmtohet përmbajtja nëse ngulet këmbë në një rifillim të hershëm. Mirë, po dhe po të lihet një afat i pakufizuar, atëherë këtë kemi parë deri tani. Është mirë që të vihet një afat, sepse të dy palët do të jenë në një presion për të arritur një marrëveshje. Edhe zoti Kurti edhe zoti Vučić që kanë mundësinë që të bëjnë diçka të madhe për vendet e tyre dhe të kalohet kjo. Ku Serbia do ta njihte Kosovën, këtë kanë bërë të qartë, administratë amerikanë përfaqësuesit e tyre qoftë në Prishtinë, qoftë në Beograd, po edhe përmes letrës së presidentit Trump, dhe kjo do të jepte fund kësaj mosmarrëveshje, do të japte perspektivë vendit në të gjitha fushat. Është thënë në takimin që kemi pasur me zotin Grellën, është thënë që benefitet ekonomike të gjithë rajonit duhet të shihen si primare në arritjen e marrëveshjes dhe kjo duhet të shihet edhe nga qytetarët kosovar edhe në ata në Serbi. Ideja shumë përfolur e shkëmbimit të territoreve. Zoti Kurti ka thënë madje në intervistë me Zërin Amerikës se projekti shkëmbimit territoreve ka dështuar, por ideja nuk ka vdekur. Mund të ringjallet kjo ide, për shembull në një kohë trysnie diplomatike për të dy palët, për shembull për Kosovën, për të arritur një marrëveshje me Serbinë? Shikoni, të dy palët duhet të ulen në tavolinë, po ajo që duhet të sjellë kjo marrëveshje është të sjellë njohjen e Serbisë për Kosovën e pavarur. Do të mos kontestohet shtetësia e Kosovës dhe tani në një tavolinë të ndryshme, pika më vështirë dhe pika më rëndësishme. Nëse nuk arrihet të ketë një njohje nga Serbia për Kosovën, atë nuk do të ketë marrëveshje. Sepse nuk ka asnjë politikan kosovar, po asnjë qytetar kosovar i cili do të jetë i gatshëm të bëjë një marrëveshje e cila do ta lënte peng ende njohen e Kosovës nga Serbia, sepse kjo ka qenë edhe pengesa më e madhe. Do të ky kontestim i shtetësisë së Kosovës nga ana Serbisë dhe lobimit të cilin e kanë bërë gjatë viteve dhe të tëra në pengimi i depërtimit të Kosovës në arenën ndërkombëtare ka qenë pengesa më e madhe e cila do dëshirohet të tekalohet nga kjo marrëveshje. Qoftë nga administrata amerikane dhe ky është edhe synimi, do duhet të ishte synimi i politikanëve kosovar në Prishtinë. Dështimi i Bashkimit Evropian për të hapur bisedimet me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, shikoni ndonjë vështirësi që mund të krijojë kjo ndikim në procesin e paqes mes Kosovës dhe Serbinë? I dërguari amerikan Matthew Palmer la të kuptohet diçka në këtë sens.
Po, shikoni tash, perspektiva europiane e rajonit ka qenë një nga incentivat kryesore të cilat është shitur nga Bashkimi Evropian si një gjë cilat vendet e Ballkanit duhet të bashkëpunojnë me njëra tjetrën për të arritur një të armë më të mirë për popujt e tyre dhe dështimi i hapjes së negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e ka ftohur këtë lloj entuziazmi në Ballkan dhe nuk është ndonjë gjë e mirë. Është një dështim i Bashkimit Evropian, nuk e shoh Bashkimin Evropian që të luajë një rol kyç edhe në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, sepse me këto veprimet e fundit po e humbin kredibilitetin. Prandaj është shumë e mirëseardhur që kemi një angazhim kaq të fuqishëm të administratës amerikane, të udhëhequr nga zoti Grenell në këtë rast, dhe i ndihmuar nga zoti Palmer, në arritjen e marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë, e cila do t'i hiqte këto barriera të cilat i kemi pasur deri tani dhe t'i hapet vendit perspektivë tjetër. Zoti Ibrahimi, faleminderit për intervistën. Ju faleminderit juve. Në studio kishim të ftuar analistin nga Kosova Ilir Ibrahimi, njëkohësisht edhe kryetar i Odës Ekonomike Amerikane në Kosovë. Faleminderit. Në Kosovë, disa ekspert bën thirrje që edukimi mediatik të futet si lëndë në sistemin arsimor të vendit. Sipas tyre, është shumë e rëndësishme që njerëzit të aftësohen, sidomos të rinj, që të dallojnë informacionet e bazuara në fakte në këtë epokë të sa ashtu quajturave lajme të rreme. Nga Prishtina njofton korrespondentja jonë Lira Blaca. Në Kosovë, njës të fushës së medias bën thirrje sot që edukimi medial të futet si lëndë mësimore në sistemin arsimor të vendit, duke synuar përgatitjen e njerëzve për ta kuptuar rëndësinë së vërtetës në kohën e të ashtu quajturave lajme të rreme. Thirrjet ishin pjesë e një diskutimi mbi rregullatorët e mediave dhe edukimin mbi informacionin organizuar nga Komisioni i Pavarur i Mediave dhe Instituti për Politika Zhvillimore INDEP në kuadër të javës globale për edukimin mbi median që po shënohet këto ditë edhe në Kosovë. Kryeshefi ekzekutiv i Komisionit të Pavarur të Mediave Luan Latifi tha se qytetarët duhet të aftësohen për të dalluar informacionet e vërteta nga ato të rremet. Zhvillimi teknologjik dhe informimi i shpejt në kohën digjitale ka bërë që mediat online dhe rrjetet sociale të kenë një rol të rëndësishëm në ndikimin e krijimit të opinionit publik. Prandaj, qytetarët duhet të fuqizohen me aftësitë e nevojshme dhe të përshtatshme për të dalluar lajmet reale dhe të vërteta nga informacioni i rrem dhe dezinformues. Kësaj thot Violeta Hyseni Kelmendi, nënkryetare e Komisionit të Pavarur të Mediave, qytetarët do të dinë të zgjedhin se kujt i besojnë. Duke fuqizuar publikun me mendim kritik, ne mendojmë që audienca do të jetë vetë në gjendje që ta zgjedhë se cilës media do t'i besojë. Pra do të jetë qytetari, ai i cili do të jetë rregullatori më i mirë. Burime Jupi, drejtor ekzekutiv në Institutin për Politika Zhvillimore INDEP, tha se kategori shumë e ndjeshme në këtë fushë janë fëmijët. Është shpëtar keq që kije në televizionet me frekuencë nacionale, unë vetë kum dëgjue që ka shumë muzikë rap, të cilat ka seksizëm, promovim lëndën narkotike, promovim trafikimit, e gjithë shka që nuk ka gjatë orarit kur fëmija kanë qasën ta. Remzie Shahini Hoxha nga Instituti i Medias në kuadër të Departamentit të Gazetarisë në Universitetin e Prishtinës tha se edukimi medial si lëndë duhet të përfshihet në të gjitha nivelet. Edhe ne si departament kemi insistuar që nga 2010 që edukimi medial du i pa zhvillimet të cilat ndodhen sot në zhvillimet teknologjike dhe zhvillimet shoqërore që ndodhen në Kosovë, kemi insistuar që edukimi medial të bëhet pjesë e kurikulës shkollore, jo vetëm nga universiteti, po edhe nga shkollimi parafillore, fillore dhe ai mesëm. Njohës të fushës së medias në vend vlerësojnë se përhapja e shpejtë e lajmeve të rreme në epokën digjitale ka ndikim negativ tek besueshmëria dhe pavarësia e gazetarisë profesionale, tek vlerat demokratike dhe të drejtat e njeriut. Për Zërin e Amerikës, Lira Blaca, Prishtinë. Këtu e përfundojmë ditarin, mirupafshim.